Besoj që jetoni prap do të ketë kohë, do të ketë mundësi të na elaboroj diçka ndim, por tashojmë se jeta me çka po shkojmë? A me infarkt të njerëzit apo çfarë pi shpjegojmë? Zakonisht kur kemi të rënduar në propagandë të ndryshme, do të bëhet sigurimi dhe shqyrtimi i vendit të ngjarjes. Me këtë kuptojmë që të jesh i sigurt ti që jap ndihmën e parë, të kesh një uri dhe të jesh i sigurt është i sigurt pacienti aty ku është i lënduar ose është pa poshtë dhe pa vrimore. Zakonisht këtu është triazhi. Triazhi ne kuptojmë që do të thotë ku të intervenohet më parë. Sepse ka njerëz që kemi lëndime të me thyrje të eshtrave, ai kërkon ndihmë shumë sa tjetër që s'ka vedije. Kështu që duhet të dihet cilët persona kanë përparësi para atij që është më pak i lënduar. Triazhi rradhitet në këtë formë janë personat që janë direkt krasnuar me jetën. Për shembull kemi kur pacienti është në flok apo në ujë, këta kanë përparësi para thjerë, sepse është koha shumë e limituar për të reaguar më parë. Pastaj vinë personat pa poshtë dhe pa vrimorje. Tani kemi gjakderët të mëdha, helmimet dhe thyrjet e eshtrave. Tash na mund të po si me reagu për shembull kur ka një njeri infarkt? A mund me demonstrua, a mund me morë një zjarfeks me je këtu dhe me morë një zjarfeks këtu? Në shta spritan mu, dikush mu shtrinjë, që s'pahtën me po. A për je këni këtu, a thonë një morë një dikush? Jeta, në shta sprish pun me shtrinjë, dikon që tu. Kërci me të shmine? Mu së të të vete zë zbje për e mendë. Shtim. Kamera nëse ko mësi me fokusu po? Këtu kemi një pacient i cili nuk lëviz fare. Atëherë, detyra primare jonja është që të vërtetojmë a është pavedije apo vetëm shtrirë. E thrasin zotëri, këtë formë. Ky nuk lëviz fare. Atëherë, afrohemi afër, e kontrollojmë me vesh a ka frymorrje. Edhe e shiqojmë gjuksin, a ka ngritje të gjuksit. Për të parë a është pavedije apo si është puna tina. Me dy vishta e prejkim që të është arteria karotide. Arteria kryesore për të dëgjuar a ka pëllës. E në gjëmë nuk ka pëllës. E thrasin ndimin e parë. Me telefon e thrasin një dyshin ose një nën katërshin. Pastaj derit vjen ndima parë, në zëherë duhet të dëtojmë të bëjmë të mire për të jashtëvëtuar jetën, sepse zdo sekund është i damshën për këtë. Atëherë shkojmë me shtypje të gjuksit. Këtu është procesi këti po e ku bashkohen brinjët, priktur dy gisht mbi të, vendosën duar drejt dhe shkoj me shtypje. Duar të janë të drejta dhe të bëjmë një të tretën e shtypje se gjoksit. Në këtë formë, deri 30 herë. Pastaj, jaubi dy frimore shpëtuse. Këtë formë, jaubi dy frimore shpëtuse edhe këthejmi prapë deri të shtypje tjera. Kështu vazhdojmë deri sa të vje automjetin dimës e parë. Kër vi automjetin dimës e parë, atëherë ja jopëm ati edhe ata merën me personin e lënduar. Dëllon, reanimimi kardiopulmonar është shumë efikas. Për arsye se mërëna 3 minutave të parë thirët e minutët e artë. Për arsye se atëherë shumë është më letë të kthehet në jetë personi që ka pasur infarkt se pas 10 minutave të tutje. Faleminderit shumë, faleminderit. Ku jeton? Vazhdoj me gjakderdhin.